Janë rikthyer rreshjet e dëborës në juglindje të vendit, rreshjet të cilat kanë qenë më të dendura në zonat malore në lartësinë mbi 900 metra. Trashësia e dëborës ka variuar nga 5 deri në 30 cm, ndërsa është punuar nga kontraktorët për mirëmbajtje dimërore me pastrime dhe kriposje. Rreshjet më të dendura kanë qenë në Dardh ku trashësia e dëborës ka shkuar deri në 20 cm, në Voskopoj dhe qafë të Qarit 10 cm, ndërsa në fshatin Shtyll dhe Majtë Mashkullorës në aksin rrugor Shtyll-Panarit, trashësia ka shkuar në 30 cm. Rreshje të dendura ka patur edhe në fshatrat e njësive administrative Lekas dhe Voskopoj. Sipas autoritetit rrugor shqiptar sektori Korç, nuk ka patur probleme në qarkullim në akset rrugore nacionale dhe turistike. Firmat kontraktore kanë bërë të mundur kriposjen e këtyre akseve, duke i bërë ato të qarkullueshme lehtësisht. Probleme ka patur në aksin rrugor Vithkuq Shtyll Panarit, ku dhe trashësia e borës ka qenë më e madhe. Zyrtarisht nga ana e OSHE, nuk raportohen probleme sa i përket furnizimit me energji elektrike, por për shkak të rreshjeve të erës së fortë, ka patur shkëputje të herpasershme të energjisë elektrike në disa prej fshatrave malor të bashkisë Korç, Maliç e Pogradec.